koncept i ngëllojnë si regula që i din pjesa me madhe e femrave. Disa të tjera duken qesharake dhe të modës e vjetër. Por qoftë tani apo në vitin 1930, të mos kujdesesh për sjelljen në një takim të parë me një mashkull, nuk është gjë e mirë për një femër. Rregulli mos u bëj tap është pjesë e këshillave që u jep grave, një udhëzues i ilustruar me fotografi publikuar nga revista Click Parade në vitin 1938. Së bashku me ndalimin e teprimit me pije alkolike, botimi amerikan përfshin rregulla si ai i lënies pas të sentimentalizmave dhe një sugjerim për të qenë paksa të pakujdesshme. Të tjera rregulla theksojnë rrezikun e të qenit e mbidashur me partnerin, të folurin gjatë vallëzimit dhe duke lënë mënjanë sutienat kur visheni. Edhe pse i përkasin viteve 30, shumë nga këto rregulla të përshkruara aplikohen edhe sot. Një shembull i këndshëm është rregulli që thotë mos pini shumë pasi partneri pret që ju të tregoni dinjitet gjatë gjithë mbrëmjes. Një tjetër thotë mos mundo të bëhesh interesante duke folur me meshkujt të tjerë. Nëse e bëni, me shumë mundësi partneri juaj nuk do t'ju telefonoj më. Një gjë është e sigurt, shumë rregulla janë të vlefshme edhe sot, ndërsa pak të tjera t'i ngëllojnë qesharake.